Ne kemi vetë një akt marrëveshjes, vetëm me Zotin. Unë jam Recep Kuleni, banor i fshatit Kulari, po ku munduam në një ndërmarrje SMT, mekanik. Pastaj gjithë jetën kam kaluar si ekonomist, llogaritar, i kam shërbyer këtij komiteti të vazhdoj të shërbej me dinjitet. Por të gjithë e mbë si punënim, të gjithë tani, sa ta morish telefon, mblidhen populli përballë firmës mashtruese. Unë ngrim djash, merr dikush në telefon për këto probleme, dhe unë jap ata rruzitet e mia. Dhe ka ardhur fshevrazi, 5 ditë. Populli nuk e shoh, vetë kur na ka njoftuar se ka filluar firma punën. Pastaj ne u detyruam atëherë të mobilizojmë kryetarët e fshatit dhe popullin dhe arritëm që e nëzorë, përzomje, doli ati rrugë. Edhe natën zgjohet. Erdi doma, na u bot ky doma sikur tjetë Hitleri. Bile na kanë kërku kompromise. Nuk ka kompromis. Nuk ka marrëveshje kundra jetës time, kundra fëmijëve. Ne jemi mbëshli para brezave, do na mallkojnë. Le të tingëlloj kjo fjala e asaj fëmije që thot orgjysh, po na merruj doma. Kjo do të tingëlloj, jo vetëm tek e firma që ai për 24 orë do të hiki, që se ka zemër shqiptari, por edhe tek institucionet e shtetit. Uji është jeta, ai frimarja për ne. Këtë banorët janë heroj, sepse janë gjithë për një qëllim. Ne kemi vetë një akt marrëveshjes, vetëm me Zotin. Ma te kemi ditë ai na ka dhënë ujin, ajrin, tokën, diellin për të jetuar. Vetëm atë jemi.